Mu djegë një thmi me morë flokë, me morë flokë një stacione. Ne mund të unë 100%, po unë ma shumë për dushajt e gjyshtari. Së përshën dhe t'ja mund shumë atregu kush jene dhe nga vinë? Një jam nga përshkosovë. Vi për një rast, dhe më honë të jetë jashtë për një shtërënd, prindi një thmijes, që është në burgun e Elbasanit. Për çka bëhet fjallë masaksisht, a mund shumë? Masaksisht bëhet fjallë një thmijë të smutë, thmija dhe më thonë arrestohet 15 herë, 4 herë ndaluhet dhe 11 herë është në paraburgim në Lipjan. Tash fundi herë është dënuar 2 vjetë nga një gjyqtar që unë e quaj jo profesional. Pse e quaj jo profesional? Pse qysh ka mundësi thmija çdo herë me doli pa përgjeshëm? Për shembull, ka qenë një rast edhe për vjedhje, pse se unë e di që është për penale dhe është i lumtur. Kurse rasti i fundit. A mosh me na shpjegu fillimisht sa vjet i ka? Fëmia tash i ka 16 vjet, nga mosha 14 vjeçare është në burgun e Lipjanit. Në vazhdimsi. Në vazhdimsi ky fëmijë lirohet nga organet e rendit. Por tek rasti i fundit, domethënë ose neglizhohet, ose nga mosdija profesionale gjyqtare, fëmia dënohet me 2 vjet. Arsyeja që një morë këto, është se fëmija është djegë në institucionet e shtetit. Drejtori i burgut, se kam shumë një respekt për atë gardat, drejtori i burgut dele dhe rantët, o djegë vëzhë ndorë. Na kemi vizitu të mirë mrana. Fëmija është i djegë, shkrom, nga borgu, nga krohu, në shqetula, në ftyrë, në kukë, do më hanë ka 6-7 djegë jetë rana. Kur ka ndodhë që... Kje ka ndodhë që 5-6 djetë. Unë e si prind e kum kuptu par djetë. Qitë rastë. Dje me njëherë kemi shku në vizit, po, edhe vetë që është ma shqetsuosë. Pas qak 6 dite, apo 7 dite, se fiks në kujme ditë, e kanë që në Prishtinë, në Qikukë. Mija është dikë dhejë në shkollën e fundit. Drejtori i burgut, di pjarit, se s'pe një kush është ajë, dele dhe rantë të të vesh një skuqë që e kondurë. Mija është i djekët, në gjithë trupin në altë. Dje e keni taku... Qyshe, ka qenë shuqë, ka taku, dhe po tonë, këmë qenë adhon dhe vetë i burgu ato. Mija është shkrëm. Mija është i djekë shkrëm. Pse mu djekë një thmi një institucionë? Aja tjitha që ka është ma kërësore. Që këtë mi, është dënu pa pikën e fojtë, vetëm për ta eliminuar. Pse është dënu pa pikën e fojtë? Pse, po thani që? Pse, fillimisht, deri në klasën e 4 ka qenë në shkollë, dhe më është i papërgjeshëm. Është i përjashtuar nga shkolla. Është larguar nga shkolla, sepse të mija është i aksidentuar. Me 24-in, 10-in, 2014, që këtë mija është shkel nga vetura, edhe që këtë gjendja e ti psikologike, ju ka rëndu pas aksidentit, ku të njëtë në gjëkat, dhe një gjyqtar tjetër, i padi civile, që i pashkel vetura, është një zëtë një hështë një bardhejci, edhe ato kanë qenë ekspert edhe mje, ku e konstatojnë që gjendja e mjës është shumë e keqe, dhe shumë e rëndë mas aksidentit. A mosh me adregu sa kësish prej kur mbot në... Që 2 vite në vazhdimësi, 11 herë në paraburgim në Lipjan, dhe 4 herë i ndalun, 24 orë, 48 orë, dhe më honë 4 herë i ndalun, 11 herë në paraburgim. Tash për herën e dytë është prapë 6 muaj për që të vepër në fundit për një vajzë që është. Që unë e për konsiderojë se në gjykimet nuk i kam, dhe më thonë, sëllë, seksual, e ti që i vipra është eronë, këtë e qarë. Por që shko mundësi, një thmi më liru për vje dhe thronë, më nënda 30 dite dhe është i papërgjeqëm, ku vinë mjek në seancë, edhe për veprën tjetër, rosti diferenca dënimit është njëjtë. Rosti fundit, thminja mu dënu. Pse? Si vjedhe, si ngacmimi, si sulmi, si dhunimi, është një vepër e njëjtë. Nuk i ka të një vepër menor. Kur është shumë agjokimi fundi, do me thonë? Dykon gësht, dykon gësht, para një vjetë. Para një vjetë, sepse është do me honë 6 mujëshën e fundi, ta është edhe 6 dhe të kohë shërtimin e mosës, se shdo 6 mujë përpaj këni shërtimin e mosës, si në bazë juristëve dhe si në bazë gjyqtarëve dhe prokurorëve, por fëmija në vepër në fundit jam i miliard për qenë. Vetëm se e kumështi i Londën në monitoru e Ulixi, se e Ulixi ka monitoru. Gjyqtari në qetë nga seonca edhe e dënën fëmijën edhe më hakmurën dhe fëmijës, vetëm se e kumështi i Londën në monitorin e Ulixi. E mboj përgjec gjyqtarin Adnani Sofi, Lumnije Krasniqin, se për që shtajnë ku përgjec. Për vetë shërbimi korrektues në anën tjetër. Edhe shërbimi korrektues se fëmia është djeg. Tash për gord, nuk më thon kur gjon. Po drejtori ka dalë hapta skarrë, fëmia ka vënë një skuqje të lehtë dorë. Kurse në hakën apo nga ofër, fëmia është shkrum.
A keni tentuar me taku drejtorin, marr informata prej dikujt në shërbim korrekt? Kur rrana i drejtori ashtu, është rrezik që me shkuat aty të thirr policinë edhe të punësonat. Kur rrana për një thmim me ngjecë mendore. Është rrezik që dhe prindi arrestat. Dhe unë mbaj thirrje. Se po di as ku më po thirrë, po bëj thirrje në kushtetutës në Supreme, se ministria drejt qeveria këtu s'ka ndërmë më me ndërhyrje gjyqësore. Por po bëj thirrje në gjykatë Supreme. Që çka fëmijë? Ko, katër ekzaminime. Po nga e njëjta gjykatë. Nga e njëjta gjykatë. Dhe ekzaminime që ja ka bënë gjyqtori shumë rreth që thonë është, një elikë u, sepse ka rrotën kohën më shku. Por përfundimi ka qenë fëmia ose në arrest shtëpia, ose mbruan lirimin një herë. Por për gjyqtorin e fjalë, Adnani Sufi, edhe Lumnia Krasniqi, i bën thirrje publikisht në përballje me mua, ne dalshojnë në një urdhër në arrest. Se fëmia është i papërgjeshëm, ja faktoj. Domthonë se kanë shkel ligjin dhe këta gjyqtorë duhet të suspendohen nga puna. Se këto janë kushtetuta, se ta mëne. Mu di e gjenë fëmi me mor flok, me mor flok në institucione. A keni marrë raport me eksor për djegën? Do të shkoj tash çiko, hyj do ta marr edhe ato, po personalisht na kemi pa nga ofër fëmijën. Sepse ka qenë shoqë dhe ka po keq shkrum, kum që na dhon ato. U shkrum fëmia. Për vetë faktin që kanë qumë ma 60 ditë, kjo për dëshmon që ata kanë posë me mshef edhe vëlloj kushë ma hek dushimin që nuk e ka shni gjyqtore t'i kanë sfa. Pse e thamë këto? Pse më largën nga seonca i gjdo herë mu? A ko t'i shka personale me mu? Nëse ko t'i shka personale? Për dëshoni që gjyqtore mund me qeni përshirë edhe në këtë vjegjen? Vëlloj për dëshoj 100% që gjyqtore se këtu t'i shka ko. Por një thmi nuk e kry një vej për penale, edhe dënuhet, edhe i thët avokatit vetë, mëse shtenan ke ekspertizën një koligjore, në gjukot apelit, avokatit avni ma gjoni, edhe nuk e ka shti i fare ekspertizën, që thmija është i smut, atëherë këtu pjati gjyqtore që ka spritit. Si ko dy jo, ta shërë pasaporta, i shama thmijen, ta që jashtë venit, se ja kom zirë të shë pasaportën, se para se me rojën zirë pasaportën, ta trajtoj jashtë venit, se nashtë atje shërujnë, se të mjeku subë s'ki pse e që, nuk kalon psikologë, as psikiatrë, që nuk ka morë me këtë fëmi. Qendrë për punë sociale, që fëmija merë edhe penzion nga shteti, ja. Nuk e kaftu më seons fare, se po tëftoj ke qendrë për punë seons, qendrë për punë sociale në seons, që fëmija merë penzion, ju social, penzion, qërë për e kamerët. Kjo nuk u zekje me dënu, për se kaftu heqë, dhe më honë krejt me trupën e vetë, me atë klikën e vetë, Lumnia Krasniqi, me atë prokurorën me rritë, me avokatin të thonë thëmijës 6 durë seons në aparatu temperatura a shklarta, të më janë thëmijën me thoma 6 durë ka mojtë seons, pranu e vepën, pështë e malet, pranu e vepën, pështë e malet, që që thudë më thëmijës mund pranu e vepën, pështë e malet. Jo, me një familjë pa akuzane që ka të bëmë një rast të mëntun. Në mëntun 100%, po unë ma shumë për dushaj të gjyqtari, sepse gjyqtari një hëri, për ekspertizat që ju kanë bëmë, me të njëtë në gjykatë, unë që kanë bëmë këtu. Po, në qofë e postë. Në qofë e postë. Po, prejtë më rirë u djarë ju i tashë? Po, tashë 6 ditë tashë e ka shqirtimin e masës, i banë 6 mujshin e dytë, se një vjetë veç e bani. Por, unë e spres lirim të këtë gjyqtarë. Unë e pres të këtë gjyqtarë, me një herë, dhe se rëshën me arrestu për një herë. Pse? Pse në shtakut diqka personale. Ose është pashkullë pa diplomë.